E sora të përshëndes, sot është parashikuar që të zhvillohen dhe dy interpelanca me ministrat, nëse mund të më thuash më tepër për agendën e parlamentit sot. Në fakt është një seancë relativisht e ngjeshur, ku më kryesore që në nisje janë dy interpelanca të kërkuara nga opozita. Një me ministrin e çështjeve të punëve të brendshme Taulan Balla dhe një me ministrin për arsimin dhe sportin Ogerta Manastirliu. Në fillim do të zhvillohet interpelanca për çështjet e rendit të sigurisë, kërkuar nga opozitari Ervin Saljani dhe ku ai kërkon informacion ndër të tjera për numrin e policëve të inkriminuar dhe për atë proces që quhet si vetpastrimi i policisë. Referuar këtu edhe deklarimeve të bëra përpara Këshillit të Lartë të Prokurorisë nga kreu i SPAK-ut Altin Dumani se disa efektiv të lartë policisë janë të lidhur me krimin dhe kjo e pengon SPAK-un të bashkëpunojë me policinë. Për këto çështje do të japë shpjegime ministri i Brendshëm Taulan Balla, i cili menjëherë sapo ka marrë këtë kërkesë për interpelancë, i është përgjigjur asaj dhe do të ketë komunikimin pas pak në Parlamentin e Shqipërisë. Më pas do të kemi një interpelancë me ministren e Arsimit Ogerta Manastirliu për çështje të sektorit që ajo mbulon, për të vazhduar tek rendi i ditës dhe diskutime projekt ligjesh që ndër të tjera përfshin dhe një dekret të presidentit të Republikës, i cili ktheu pas ligjin për shtetësin, duke kërkuar disa korrigjime dhe plotësime të ligjit që kërkon një shumicë të cilësuar. Do të shohim reflektimin e palëve sot, ndërkohë që majoranca dhe opozita do të mund të diskutojnë sërish edhe për faktin që kryeministri Rama i mungon seancës plenare dhe nuk ka pranuar të vinë një interpelancë të thirrur nga Gazmend Bardhi për dokumentarin kritik të publikuar në televizionin publik italian Rai 3 dhe faktin që sipas opozitës është shqetësuese që kryeministri ndërhyri duke telefonuar gazetarët dhe duke kërkuar të modifikonin programin. Në tërsi, këto do të jenë çështjet e sotme, për të parë pastaj nëse mund të ketë edhe çështje të tjera që mund të ngrihen, siç mund të jetë edhe protesta e një grupi tjetër opozitar i cili synon të ekspozoj mashtrimin e ministrit drejtësisë Ulsi Manja, që sipas një pjesë të opozitës ka mashtruar duke thënë se nuk kanë përfituar të dënuarit nga SPAK-u, nga Amnistia Penale, por në fakt kanë përfituar disa prej tyre. Kjo çështje mund të ngrihet prej një pjesë të grupimit opozitar. Në fund do të kemi edhe disa emërime në disa ente rregullatore të energjisë në Shqipëri që do të kërkojnë një votim të thjeshtë ato në fund të seancës sotme. Sona, faleminderit për përmbledhjen e raportimit. Sigurisht ne do t'i përcjellim drejtpërdrejtë zhvillimet e kuvendit, po edhe interpelancat me ministrat.